De curs, geografie vjetër Strabonit ka shkruar. A është e pamundur të studiohet Iliria nga shkëtrimet e të mëshme që kanë filluar me kohë. Por bashk me shkrimtarin e lasht, ka thënë edhe koha fjallën e saj. A është e pamundur të shlyhet dashuria e mishtrit për çdo tudhë, për çdo gur. Gjenia ndërtojnë se e popullit ka ngadhënjuar gjithmonë mbi shkëtrimet e filluara me kohë. A e keni dëgjuar këngën e moçme të Rozafës? Tre vëllezër ndërtojnë një qytet, gjatë ditës ngrehin muret. Gjatë natës i prishin fuqit panjohura. Duhe i provuar dashuria e mjeshtrëve karshipunës e tyre, duheshin flijime. Një mëngjes herë tre vëllezërit presin Rozafën me bukur. Me shtëmbë në kokë dhe me bukë në dorë vjen Rozafa, nusja e vëllait më të vogël. Dhe mbeti këtu për gjithmonë në murin e ftohtë. Mbi qytetin e Shkodrës qëndron Kalaja Rozafat prej rreth 3000 vjetë. As kuhë, as betejat e ashpra, nuk kanë mundur t'i prishin muret që kupiki të shlyen kujtimin e gjenisë së mjeshtrëve ilirë. Historia përmend enkelejtë nga fushat pranë Korçës, fiset e Partinëve, La Beatri dhe afërkryes Albanëve. Plini flet për fisin e amantëve që ngriti mi bregun e majtë të vjosës një nga qytetet më të mëlejtë i Lirisë. Ulltarin që kalon këtej, gurgurima e burimit e ftu të pi dhe e kujton lavdin e mjeshtrëve ndërtonjës. Ndërtimi i depove ushqimore që përmëndit në këtë mbishkrim është bërë nga mjeshtrë vëndës i lirë. Një sklav i munduar dhe i shfrytzuar, por mjeshtrë i mbaruar në punën e ti. Të bukur e ka bile edhe të çekanin e vetë. Si e ka nxjerr ushqimin dhe si e ka pasuruar të zotin e tij, përgjigjen na japin vetë monedhat. Çekani që pam në dorën e tij, kalliri i grurit, mjaltit e bletve dhe vera prej mjaltit, ose më mirë vera që ka shitur me liburna në për tavernët plotëshur të detit jonë. Kurse atje, në amantje, e priste gruaja e ti. Guri ruan akoma vizatimet e veshjeve të larmi që mbante Iliriani. Ilirit ishin po qartë të zotë, punonin bukur are dhe daloshin në mjeshtrin e endjes dhe në gvëndi. Kështu me të rezin dorën e majti, dhe që kamin në të djathën, Iliri ka paraqitur veshkën e tij, për mendori modesti e mjeshtrit të lashtë. Por sa monumental kë kryimi tjatëri ti, mire spektator gumërgjinin në përndenjësit e gurta të stadiumit të Amantjes. Me emocion kanë ndjekur tropun e azdisër të kuajve Ilirë në përlojnët olimpike. Thank you.
Hesioti Theopompi Aristotel, tregon për kopet e kuajve të Iliris, për tufat me lop të majmë, dele e dhi, të shpëndara që nga luginat e kërgjisë vjetur dhe gjerë në Danup, nga Adriatiku e gjerë në Morav dhe Vardar. Majo të ashtë. Бригит Калтета. Fillimi i shekullit të gjashtë para erës sonë, në ujrat e grykës që të shpije në liqenin e Butrintit, hynë nga dalë tri remat. Të ardhurit zbresin të bregu i mbuluar me dafina dhe mirtë. Këta janë banorët Korintit që vinë nga ishulli i Korfuzit dhe gjetën këto vënde banonjë si lirë, me punën dhe mjeshtrinë e cilve ata mundën të themelojnë kolonitë para greke në tokën e lirë, që ne njohim në rjedhën e shekuje me emrat, Dursi, Apollonia, Butrinti. Magna Urbs et Gravis, qyteti madh dhe hierëndë, thirë Ciceroni kur hyri në Apolloni. Rruga kryesore e shpije udhëtarin në forum, Anësh kishte dyqani, kalon vlerës, të rrisnin shitës. Nën kolonat e bibliotekës mbretëron të hishtë, ati mendon filozofët. Artin e ti arkitekturan, mjeshtri ka pasruar me vepra skulpture. Statuja magistratësh, filozofësh, qytetarësh të nderuar, perëndish. Figura e Apollonit prej shkollës e Praxitelit e njohur si perëndesha e Butrintit. Nëntëmbëdhjetë bloqe prej gurit të bardhë i rrinë për qark skenës së amfiteatrit të Butrintit. Por kanë kaluar shumë shekuj që kur aktori i fundit ka dalë nga skena. Kor i heshtë, tempull i qetë i Eskilit, Aristofanit, Sofokliut.